në mënyrë që fëmijët nga komunitetet Roma, Shkalen dhe Egjiptian të përfitojnë për voja të reja për luftimin e lajmeve të rreme dhe që ta zhvillojnë mendimin kritik. Sot do mbajt një trajnim për nxënësit e shkollës fillore Gëzim Hamza Piktori në Rahovet. Nxënësit e kësaj shkolle me këtë rast ndan për voja të tyre me lajme të rreme në media dhe rrjete sociale. Nxënësi në klasën e 7 nga komuniteti Ashkali, Muhammed Krasniqi, thot se trajnimet të tilla janë të dobishme dhe se ka nevoj për më shumë trajnime të tilla. Në media kom lexuar një lajm të rrem, kishe ashim thot që ka në Kosovë, më në fakt është në Burgaj. Kom lexuar një lajm të rrem se është rria sërbe, për do më arë në Kosovë me bojë luftë. Sot në trajnim kena mësu shumë lajme të reja, për jetë sociale, për fake lajme, edhe kom qef me pas ma shumë trajnime. Nxënësi Omer Krasniqi i tregon rastin kinë se presidenti Amerikan Donald Trump kishte në plan t'ja ndryshoj emrin Kosovës, ndërsa nxënësi tjetër Ferdi Gashi tregon rastin se si kinë se mjekët shërojnë migrenën. Kom lexu një lajm trem se Donald Trump do me lënë Kosovën Sermin Tarzani. Kom lexu një lajm trem se Messi do me nxjerr prej burgut Ronaldinho. Kom lexu një lajm trem në media që mundet me të shëru migrenën për një ditë. Kjo është një rend. S'mundet një mjek me shëru migrenën për një ditë. Në rrjetet sociale kom pa një video, tyre ke qarkulluar në TikTok, edhe ishte në lajmi që mundet me të shëru mjalta, së mundin e kancerit. Nxënësja tjetër nga komuniteti Ashkalen, Violeta Hyseni, tregon përvojën e saj me linje majmunëve në Kosovë. Më lecu se ka ardh një smuj e majmunave, lije majmunave, e në atut më smëran gjithë dhe neve. Trajnuesja Linda Baleta thot se mësime dhe uzime të tila ndihmojnë për zhvillimin e mendimit kritik dhe fitimin e përvojave për luftimin e lajmeve të rreme. Trajnimet për edukimin mediatik, si ky që po mbajmë sot në Rahovec, janë shumë të nevojshme dhe të dobishme për të rinjt e moshës adoleshente, sepse i pajis ata me mjete, me mënyra si të zhvillojnë të menduarin kritik, që më tutje i ndihmon këta të rinjt të vlerësojnë informacionin me të cilin janë të rrethuar në çdo moment të ditës tyre, të dinë dhe të jenë konsumator të përgjegjshëm të lajmeve, të informacioneve dhe të dinë të navigojnë me përgjegjësi në botën digitale.